Ein Jahr Mutti ich mir, ne? Zehn Jahr. O, ein Nikola Blachmi? Blachmi. Sag, sei mein Vogli, sei dir? Dir. Mein Vogli, aber mein Vogli, dann kann ich nicht mehr so gut sein. Aber ich bin nicht mehr so gut. Ich bin nicht mehr thank you.
qëre kështë asë kojdo që asë po do më një dikë. Qëre që të të një nevogëllë. Qëre. Sënë të java njërë vesh me bujë që të. Hajde vesh qërë ja venë. Në ka i shi ja kamo që të ndjerë. Qëtë që dhe bëjtë në tukë ja. Pa më ljojt, pa shtrojt, pa hëndër, pa shtrojt, që. Sa në torë po flenë atë? Qa, spera. Me që pa fmi që sonë. Në gjënë më brezo, në gjënë. Iri bo. Çka ka, çka po ngon? Tok, tok. Po borku. Tok, tok, po stafën ty. Vlog. Ko e tini jo? Maslok. Sa në pa familje së ne? Maslok. Kaj që tu pa flani? Kaj. U shtema pa keni? Pa pa na, ka pa, ka pa. Sa. You call it, didn't it?